Shiko, unë kisha ardhur të flisja sot disa gjëra shumë të vërteta dhe të rëndësishme, por s'pas kam faj të rinjtë mbi gjitha e qytetarët që thonë se kryeministri ka lëshuar plumbat. I vetmi kryeministër në botë që ndërkohë që në vendin e tij është rritur çmimi i bukës, i energjisë elektrike dhe i karburanteve, me urdhër të tij, vjen dhe tallet këtu para qytetarëve duke folur për satelit që do lëshojë në orbit. Plumbat e tu, zotri, një që i ke lëshuar, po tani pas kanë vajt edhe në orbit, jashtë orbite. Kot nuk e ke lënë mjekrën për të ngjarë Ismail Qemalit, po tashmë idhull paske dhe Juri Gagarinin, si pari njeri që shkojnë hapësirë. Çudi nuk do të jetë në fakt kur javën tjetër kryeministri Edi Rama të vijë këtu para jush dhe të njoftojë hapjen e punimeve, hapjen e tenderit për punimet e rrugës Qumshit. Deri këtu ka vajtur megalomania e jote, zotëri. Megjithatë, unë dy fjalë duhet i them për gjithë qytetarët që na ndjekin, se edhe pse kanë kaluar pak javë nga nisja e këtij parlamenti dhe mandati i ri qeverisës, nuk ka qytetar shqiptar që nuk e sheh se populli ka drejt në fakt kur thotë se dita duket që në mëngjes, se kampi socialist nuk po pushon fare. Nuk një as fundjavë, as një ditë pushim. Po punojnë çdo ditë për t'ua bërë shqiptarëve jetën më të shtrenjtë. Me një fytyrë krejt triumfaliste, kryesocialisti Edi Rama njoftoi sot me krenari rritjen e çmimit të bukës, të karburantit dhe të energjisë elektrike. Socialisti ideali e jo shaka, nga i lloj i rrallë socialisti që thotë në fakt se në Shqipëri nuk ka qytetar që vuajnë për bukën e gojës. Kur ndërkohë mjerimi është ulur këmbëkryq në qindra mijëra familje shqiptare që sot kryefamiliar që sot nuk ushqejnë dot fëmijët e tyre me më shumë se një vakt në ditë. Një tjetër socialist, ekspert i korrupsionit në qeveri, ky që ulet në krahët kryeministrit, thotë se rritja e çmimit të bukës me 10 lekë është krejt e përballueshme. Këto duken fakt si batuta shkëputura nga filmi Përballimi, ku heroi i jepte të birit bukë lepurushin në fund, por për fatin e keq të Shqipërisë, Edi dhe Beni nuk janë personazhe filmash, por janë kryeministri dhe zëvendësi i tij. Dy kokat e qeverisë që mendojnë se shqiptarët mund ta blejnë bukën më shtrenjt, sepse u mban në xhepi. Tani një pyetje kam unë për çdo qytetar shqiptar. A ka njëri në këtë vend që i njeh më mirë xhepat e shqiptarëve se sa Edi dhe Beni? U bën 8 vite që i kanë hyrë me themel xhepave të qytetarëve shqiptar dhe po rrëmojnë të kapin ç'të munden. Zotrin, hajdeni në zonën time, aty në kombinat, në kashar, në nastëre, në vaqar, në pez, në droq, në rshek, në mëzez, në zberisht. Edhe thoja unë në sy qytetarëve se është e përballueshme rritja e çmimit të bukës e energjisë elektrike. Vetëm se hajdeni pa bodyguard, uluni aty si socialist 24 karat gjumë me popullin, flisni me qytetarët, jetoni me rrogën e tyre, me pensionin e tyre, vetëm se kujdese mund t'ju mbajnë aty me javë të tëra dhe me muaj të tërë, dhe ja u garantoj se në fund do t'ju bien fikët nga mungesa e biftekut, se keni dhe standard që e shtroni me fletë ari, si biftekuj në usretit. Duke qenë se ju keni vesën e vjetër që kaloni nga fitoria në fitore, nuk u mjaftuat me bukën, por njoftuat rritjen e çmimit energjisë elektrike duke paralajmëruar atë krizë botërore që po vjen. Çdo t'u bëni shqiptarëve që nuk kanë mundësi të paguajnë rritjen e faturës dritave, do t'i rezervoni burgun? Recetën e kësaj çorbe në fakt e ka vetë Edi Rama, i cili në 8 vite nuk ndërtoi asnjë burim të ri energjie. Nuk filloi ende asnjë punim për ndërtimin e parqeve energjetike të burimeve të rinovueshme. Për më shumë se 3 vite nuk është vënë punë asnjë burim i drikë i prodhuesve privat. Investimi i fundit, domethënës, janë dy ecet në kaskadën e devollit, investim ky kontraktuar gjatë qeverisjes Partisë Demokratike. Dëshimi juaj dhe i qeverisë tuaj, lodër, për të ndjekur direktivat e BE-s në liberalizimin e tregut dhe dëshimi për të krijuar bursën shqiptare të energjisë sot janë fakte. Të dashur qytetar, vendi ynë sot drejtohet nga një kryeministër i cili ka 23 vite në politik dhe thot nuk jam politikan. E ku ndërkohë ka 23 vite që jeton prej politikës. Zonja dhe zotrin, kolegë Gjokrau, për fatë keshën për i lëmë Shqipëris dhe trinë vetësaj një malë me borgje. Dhe ka vetëm një mënyrë për të marë frymë për të ndalur rritjen e borgjit dhe rritjen stratosferike të çmimeve. Duhet ndalur një orë më parë
Edi Rama dhe prapa via e ti politike. Dhe unë kam një thirrje për çdo qytetar, duke nisur nga vetë Partia Demokratike dhe gjithë qytetarët, e vetmja zgjidhje për ndalur falimentin e vendit dhe për të rimarë Shqipërinë është mbushja e sheshëve. Ju faleminderit.